Balfin Group, një nga grupët më të mëdha rajonale të investimeve, ka hapur një qendër të re tregtare në Shkup, në Maqedoninë e Veriut, me emrin East Gate Mall. Për më shumë do të ndjekim insertin, ndërkohë që shihemi pas publicitetit. Kemi ardhur në Shkup të Maqedonisë së Veriut, sepse East Gate Mall ka hapur dyert për të gjithë qytetarët në këtë shtet, por jo vetëm. Ne kemi mundësinë që të jemi pjesë e hapjes të kësaj qendre tregtare më të re, por nga ana tjetër edhe më të madhe në Maqedoninë e Veriut. Balfin Group kështu bëhet investitori më i rëndësishëm i huaj në këtë shtet. Ne do të kemi mundësinë ta eksplorojmë nga afër këtë qendër tregtare, e cila në fakt është pesëkatshe, ka një vendodhje tepër strategjike me marka të njohura në nivel global dhe rajonal. Për më shumë e janë ta eksplorojmë së bashku. Më 29 tetor, investimi madhështor me standarde europiane i Balfin Group mrekulloi këdo me hapjen e kësaj qendre tregtare vetëm 5 minuta larg nga qendra e kryeqytetit Maqedonas. East Gate Mall mundësoi në këtë mënyrë gjallërimin e jetës në Shkup, duke bërë që njerëzit të kenë mundësinë për të pasur më shumë larmishmëri në dyqane me marka të njohura në nivel rajonal e global. Bare, restorante, kinema moderne me hapësira të mëdha dhe vende parkimi, sheshe të gjëra e oaze relaksi. East Gate Mall shuhet për përmasa gigante dhe qendra jeni ju, është motoja që kjo qendër e re komerciale përcjell për çdo qytetar në fillim të sezonit të vjeshtës. Madhështia e kësaj qendre tregtare gjithëpërfshirëse është detaj i parë që të bie me një herë në sy. Çdo gjë është e mirë menduar dhe kjo duket nga ndërtimi i East Gate Mall, që është unike në llojin e saj, fal arkitekturës tepër moderne që i takon gjeneratës më të re. Vlera e këtij investimi shkon në 103 milion euro, ndërkohë që shuma totale e Skopje East Gate ka vlerën e 350 milion euro. Një shumë kjo marramendëse që është konkretizuar me një qendër tregtare të nivelit ndërkombëtar, që synon të bëhet poli social dhe ekonomik i qytetit të Shkupit. Ndryshe, një pikë referimi për këdo. Janë dashur vetëm 2 vite e gjysmë me punë intensive për ngritjen e kësaj ndërtese. East Gate Mall është përfunduar kështu në një kohë rekord, duke kaluar çdo pritshmëri dhe duke sjellë për të gjithë qytetarët një mundësi të jashtëzakonshme për të parë dhe prekur nga afër produkte dhe shërbime të më shumë se 220 markave të famshme në nivel global. Puna ka vijuar në kushte sfiduese për shkak të COVID-19 që pushtoi mbar botën, dhe vetëm fal për kushtimin dhe kontributit të pashoqë të 2500 punonjësve asgjë nuk ka ndalur, por përkundrazi ka vazhduar fuqishëm. Armani Exchange, Zara dhe Zara Home, Calvin Klein, Kiko Milano, Pandora, Mango, Valentino, Tod's, Furla, Neptune Electronics, Massimo Dutti, De Facto, Reserved, janë vetëm disa nga marka që mund të gjeni sa po hyni në East Gate Mall, ku eksplorimi fillon dhe të mban bërthyer për minuta e orë të tëra, falë shumë lojshmërisë që kjo qendër tregtare shumë funksionale të ofronë. Kjo qendër gjithëpërfshirëse pesëkatëshe ka një sipërfaqe prej 160.000 metra katror, një hapësirë prej 57.000 metra katror për dyqane të shitjeve me pakicë, 2.000 vende parkimi dhe mbi 220 dyqane që ofrojnë një zgjedhje prej mbi 600 marka, nga të cilat 40 prezantohen për herë të parë në vend. Të gjitha këto e kurorëzojnë East Gate Mall si qendrën tregtare më të madhe në Maqedoninë e Veriut. East Gate Mall ka hapur dyert për të gjithë qytetarët në Shkup të Maqedonisë së Veriut, megjithatë edhe për qytetarët e tjerë në shtete të tjera, dhe un kam kënaqësinë të kem pranë presidentin e Balfin Group, nga ana tjetër edhe investitorin
më të rëndësishëm të huaj në Maqedoninë e Veriut me këtë investim të ri. Zotin Samir Mane, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit. Faleminderit juve që zgjodhët të flisin në fakt për Vision Plus për të folur për këtë investim të ri që na ka tërhequr shumë vëmendjen dhe që mbart një rëndësi me peshë shumë të madhe. Dua ta nisim nga ideja që ju ka lindur për ta krijuar gjithë këtë qendër tregtare, si ka lindur? Ne jemi grup që kemi eksperiencë me qendra tregtare në vende të ndryshme, natyrisht në Shqipëri. Kemi pas dhe një qendër tregtare tjetër përpara në Maqedoni, duke parë që tregu dhe investimet janë ishin të mundura për edhe për një qendër tregtare dhe pas studimeve që bëm, vendosëm të bëjmë një qendër tregtare në tjetër në Shkup, e cila do të jetë jo vetëm një qendër tregtare për qytetarët e Shkupit, për qytetarët e Maqedonisë, po dhe një qendër regjionale dhe me për një klientelë edhe më të madhe sesa Maqedonia e Veriut. Në fakt kjo vjetre lehtësisht nisur nga madhështia që kjo qendër tregtare të ofron, që në momentin kur ne e shohim jashtë, por nga ana tjetër dhe kur depërtojmë dhe shohim dyqanet elegante, veshjet në vitrina dhe gjitha këto me radhë. Keni zgjedhur një lokacion shumë interesant, unik dhe strategjik. Pikërisht këtu në Shkup, vetëm 5 minuta larg nga qendra e kryeqytetit Maqedonas. Pse? Natyrisht në biznesin tonë ne kemi një thënie: vendodhje, vendodhje, vendodhje. Padyshim që vendodhja është elementi më i rëndësishëm për ndërtimin e qendrës tregtare dhe ky vend është vend unik për të gjitha, jo vetëm për qytetin e Shkupit, por për të gjitha rrugët që hyn dhe dalin nga Shkupi dhe një territor i cili është shumë i aksesueshëm dhe nga qytetet tjera të Maqedonisë. Dhe një detaj interesant që e kanë realizuar në kohë rekord gjithë të qendrën tregtare, pavarësisht situatës së COVID-19, nuk ju ka penguar, mos gaboj e keni realizuar brenda 3 viteve, apo jo? Në fakt janë 2 vite gjysmë. Sigurisht në kohë të ndërtosh, në kohë pandemie, është e vështirë, po kjo është qendra tregtare që kemi ndërtuar në ato qendra që ne kemi ndërtuar, kjo është qendra tregtare që kemi ndërtuar më shpejt nga të gjithë qendrat tregtare. 2 vjet e gjysmë është një kohë rekord për qendrën tregtare më të madhe që ne kemi ndërtuar ndonjëherë. Dhe cilat kanë qenë peripecit kryesisht që keni hasur, sepse bëhet fjalë për një investim shumë të madh, sikur se po e themi. Natyrisht pandemia është një nga elementet më të vështirë që kemi hasur gjatë ndërtimit të qendrës, por vështirësi të tjera nuk kemi pas, por siç e them, pandemia ka qenë problemi më kryesor, megjithatë i arritëm në një kohë rekord. Keni kaq shumë projekte dhe sikur se e theksuam, në fakt ky është projekti më gjigant dhe më madhështor që keni deri në këtë moment. Mirë, po unë dua të ndalim në projektet tuaja të radhës. Çfarë pritet tjetër nga Balfin Group? Projektet nuk do t'i zbulojmë sepse janë akoma në përpunim. Do të kemi diçka më të madhe se sa kaq? Do të kemi në vlerë investimi më të madhe se kaq, por jo një qendër tregtare, po do të kemi investime të tjera në shumë fusha të ndryshme të biznesit. Shumë shpejt presim të shkojmë edhe në vende tjera si Kroacia, Slovenia e tjera. Shumë komplimente për gjithë punën. Unë natyrisht nuk mbetej gjë tjetër vetë t'ju uroj shumë suksese. Faleminderit për intervistën dhe gjithë mirat. Faleminderit juve. Vendodhja strategjike shumë pranë qendrës së Shkupit e kthen këtë qendër tregtare në pikë takimin e shumë vendeve dhe është pikërisht East Gate Mall, ai që e kthen kryeqytetin Maqedonas në një destinacion tërheqës për vizitorët vendas, por edhe për ata të huaj. Sapo kemi debërtuar në brendësi të East Gate Mall dhe momentalisht ndodhen pranë një prej markave më të njohura në botë, Zara. Nga ana tjetër do të kemi mundësinë që të shohim nga afër dhe marka të tjera të njohura në nivel ndërkombëtar, ku mund të gjejmë veshje, nga ana tjetër dhe shërbime të tjera për kategori të ndryshme, duke filluar për shembull nga arredimi i shtëpisë, nga lodrat për fëmijë për të përfunduar me kineman dhe argëtimin. E janë të zbulojmë më shumë. Në katin e parë mund të gjeni dyqane me veshje dhe pajisje sportive, këpucë dhe aksesor, veshje për fëmijë, libra dhe lodra, si dhe veshje për adoleshentët dhe të rinjt. Tani jam me Igor Davkov, i cili në fakt është CEO, drejtori ekzekutiv i East Gate Mall këtu në Shkup. Përshëndetje, si jeni? Përshëndetje, mirë se erdhët. Thank you. Faleminderit. Së pari, si mund ta përshkruani East Gate Mall? Well, East Gate Mall is one of the biggest regional. East Gate Mall është një nga qendrat tregtare më të mëdha në rajon. Kemi të bëjmë me një arkitekturë unike tepër të arritur nga kompania jon. Achievement of our company. Çfarë mund të specifikoni ose cila është diferenca në krahasim me qendrat e tjera tregtare? Well, the difference first of all. Fillimisht diferenca, një nga gjërat kryesore është për masa e kësaj qendre. The size and the tenant mix.
Dhe çfarë ne kemi ndërtuar i takon një gjeneratë të re që do të thotë se është një ndërtesë që korespondon me standardet më të fundit të ndërtimit të një godine. Nëse do duhet të zgjedh diçka për Eastgate Mall, është arkitektura në këtë qendër që është padyshim ndryshe dhe diferenca nga qendrat e tjera tregtare. Për këtë qendër tregtare ju keni bashkëpunuar me një investitor shqiptar. Mund të më flisni më shumë për këtë pjesë? Skopje Eastgate, që është dukshëm Eastgate Mall, është pjesë e Balfin Group. Ne kemi qenë duke themeluar që nga 2017 dhe kjo është vetëm pjesa fillestare e triologjisë që po zhvillojmë këtu. Si është për ty të bashkëpunosh me Samir Mane? Më tregon ndonjë detaj interesant. Si është marrëdhënia juaj? Për të qenë i sinqert, është shumë emocionuese të punosh me njerëz si Samir Mane. Do të mësosh nga eksperiencat e tij. E the me bindje se ai ka shumë eksperiencë, shumë njohuri për biznesin dhe shumë ide investimi. Të gjithë ne jemi duke punuar me të, me projektet e Balfin Group, por e shohim atë si një njerëz frymëzues në punën tonë. Cila është gjëja më interesante ose cilën aftësi mund të theksosh për të? Ai mund të gjejë zgjidhje për çdo problem. Faleminderit që ishit sot me ne. Faleminderit juve që na u bashkuat në hapjen e qendrës. Ishte kënaqësia ime. Arkitektura në Eastgate Mall është tepër moderne dhe në fakt më njëherë na e bëjnë me sy dyqanet elegante dhe këto vitrina të cilat të ftojnë të blesh ndonjë gjë që në momentet e para, sepse në fakt kemi oferta të jashtëzakonshme që në minutat e para të hapjes së kësaj qendre të madhe tregtare. Bëhet fjalë nga ana tjetër për dyqane me një hapësirë tepër të madhe, krahasuar me dyqanet e tjera në përqendra të tjera tregtare ka një hapësirë të konsiderueshme prej 2000 metra katror. Teksa depërton në brendësi të dyqaneve. Pamja që të pret është mbreslënëse, hapësira të pa fund, dekorime atraktive që të tërheqin vëmendjen, po aq sa produktet dhe shërbimet të bëjnë që ti të jesh në qendër të kësaj qendre tregtare, ku realisht mund të gjesh çdo gjë. Jemi në de facto në një nga dyqanet më të njohura, në fakt edhe me produkte me cilësi shumë të mirë dhe realisht, nisur edhe nga oferta që kanë, ju ftoj që ta eksploroni dhe pse jo të vini diçka. Biljana Severino Vasht me mua tani, në fakt ajo është menaxherja e marketingut të kësaj qendre tregtare të hapur pikërisht në ditën e sotme. Përshëndetje Biljana. Përshëndetje, i tung Tirana. E tung Tirana, përshëndetje, thank you for being... Faleminderit që jemi mua për të folur mbi këtë qendër tregtare. Jemi vetëm pak çaste pas hapjes zyrtare, si po ndiheni? We just opened at 10 o'clock today and basically... Qendra është hapur në orën 10 sot. Ne kemi hapur qendrën më të madhe rajonale këtu në Shkup. Pse themi qendrën më të madhe rajonale? Sepse aktualisht është një nga qendrat tregtare më të mëdha në historinë e këtij vendi, ku kemi të kompozuara brendet më të mëdha të modës, shumë shërbime, kemi gjithashtu shumë zbavitje e argëtim, do të kemi kineman më të madhe në shtet. Qendra do të ketë hapësirë të madhe për fitness dhe një shesh lojrash për fëmijë që do ta bëjë të përshtatshme edhe për të rinjt. A great fitness facility and also a children playground which will satisfy the needs as well for the youngsters. Pra ne kemi gjithçka që duam. Mund ta themi këtë? More than what we need and we ne definitivisht kemi më shumë se sa kemi nevojë dhe kemi më shumë se sa ky qytet ka për të thënë. Eastgate Mall do të jetë qendra e të gjithë ndodhive të përditshme për të gjithë rezidentët në Maqedoninë e Veriut dhe gjithashtu do i dhemi një pikë atraktive sepse këtu mund të takohen njerëz nga shtetet fqinje. Ne kemi markën e madhe Zara. Zara in the country which is present on Zara Home also. Yes, and the here po vetëm dyqani i Zarës është i shpërndarë në një sipërfaqe prej 5000 metra katror me të gjitha koleksionet.
Tani ne kemi më shumë se 220 marka të njohura. Po, kemi më shumë se 220 marka si dyqane, të cilat ofrojnë më shumë se 600 brende. Okej, kjo është fantastike. Ky është një lajm i mirë dhe për ata që janë të interesuar të vinë këtu për të gjetur gjëra që nuk mund t'i gjejnë në qendra të tjera tregtare. Por më trego më shumë, cili është dallimi me qendrat e tjera? Well, this is the biggest. Kjo qendër është më e madhja, gjithashtu vendodhja është fantastike pasi është e pozicionuar pranë qendrës së bulevardit, ku çdo vit kemi 6.9 milion vizitor kalimtar dhe vizitor. Gjë që nuk kupton se është një pikë atraktive, ku çdo kush mund të ndalojë dhe mund ta shijojë qendrën. Cila është përshtypja ose feedbacku që ke marrë nga njerëzit vetëm pak minuta ose orë pas hapjes së qendrës? Qendra tregtare është shumë dinamike. Ka shumë njerëz që po vinë dhe që hapin dyert në çdo sekond. Megjithatë, akoma nuk mund të themi se është mbi populluar. Qendra është vërtet shumë e madhe dhe ofron shumë rehatje. Është një qytet brenda një qyteti. Absolutely big and offers a lot of comfort. The mall like a city in a city. Përveç dyqaneve tepër elegante ku njerëzit kanë filluar në fakt të bëjnë blerjet e para, kemi dhe ambiente të tilla. Eastgate Mall ka menduar për gjithçka. Kemi vende pushimi, oaze relaksi, ku nga ana tjetër mund të ndaloni dhe pse jo të hidhni një shikim nga larg të gjithë kësaj qendre tregtare kaq gigante. Tani është momenti të shkojmë në një kat tjetër. Le të shkojmë në katin e dytë. Eastgate Mall është padyshim një vend ku mund të eksplorosh pafund dhe ku mund të gjesh çdo gjë që dëshiron. Me pak fjalë, për të gjitha dëshirat tuaja ka menduar kjo qendër tregtare. Është momenti që marrim më shumë informacione në lidhje me këtë qendër tregtare, momentalisht qendrën tregtare më të madhe në Maqedoninë e Veriut. Unë kam kënaqësinë që të kem drejtorin e kësaj qendre. Kjo është një qendër që i takon një gjeneratë të re. Kjo është një pikë e re referimi në këtë qytet. Çfarë mund të thoni specifikisht për shqiptarët nisur nga puna që bëjnë, biseda që keni me to për projekte të tilla të mëdha? Ata janë të ndershëm, të qartë, me synime dhe ne po punojmë së bashku shumë fort. Cilat janë pritshmëritë tua për këtë qendër tregtare? Ne presim 12 milion vizitor në vit, që në fakt është një shifër e madhe, por me aq sa thonë është e arritshme. Hapi tjetër është të përfshijmë më shumë argëtim, si edhe aktivitete jashtë qendrës, po përpiqemi të përfshijmë më shumë aktivitete me kalimin e kohës për vitin tjetër. Pra ka edhe më shumë për të parë. Pa tjetër, kjo është vetëm fillimi. Ka shumë më shumë mundësi, kemi të bëjmë me një projekt të madhë. Ka shumë vende në këtë qendër ku nuk ndihesh sikur je brenda, por sikur je jashtë. Se duhet të vinë njerëzit këtu për të vizituar Eastgate Mall? Sepse ata mund të gjenë gjithçka: argëtim, shopping, restorante, kafe, bare. Në fakt, qëllimi ynë është të jemi një shtëpi e dytë, jo të na vizitojnë në neve. Të jeni një shtëpi e dytë? Po. Në rregull, faleminderit dhe ju uroj suksese me këtë projekt gjigant. Faleminderit shumë. Hapja e Eastgate Mall është karakterizuar nga oferta të jashtëzakonshme, gjë që ka bërë që njerëzit të vërshojnë drejt dyqaneve dhe markave të tyre të preferuara. Festa nuk ka mbaruar me kaq. Të premtën në mbrëmje u organizua nata me personalitetet më të shquara të vendit tonë, Kosovës dhe Maqedonisë së Veriut. Në ceremoninë e përurimit gjatë mbrëmjes së të premtes,
presidenti i Balfin Group, shprehu mirënjohje dhe falënderime të veçanta për kontributin e madh të pjesëmarrësve në procesin e realizimit të këtij investimi. Krahas investitorëve të Eastgate Mall, të pranishëm ishin edhe presidenti i Republikës së Maqedonisë së Veriut Zoti Stevo Penderovski, kryeministri Zoti Zoran Zaev, kryetari i kuvendit Zoti Talat Xhaferi, Ramush Haradinaj, ministrat të qeverisë dhe përfaqësues të trupit diplomatik. Kompania Balfin Group karakterizohet nga investime internacionale dhe i tillë është rasti në Maqedoninë e Veriut me këtë qendër tregtare në Shkup, e cila ka hapur dyre të fakt për të gjithë qytetarët dhe festa ka filluar nga mëngjesi dhe vazhdon deri në mbrëmje, sikurse dhe ju mund ta shihni. Gëzuar nga unë për Eastgate Mall. Me muzikë, alegri dhe shumë dinamizëm, njerëzit festuan në shoqërinë e njëri tjetrit hapjen e kësaj qendre tregtare madhështore, duke shijuar në veçanti edhe momentin e inaugurimit të Eastgate Mall. Eastgate Mall është qendra e tretë tregtare e grupit Balfi në rajonin e Ballkanit Perëndimor dhe kjo e përforcon pozicionin udhëheqës të këtij investitori në sektorin e tregtisë me pakicë në rajon. Me projektin e ri të Eastgate Mall në Shkup, Samir Mane bëhet investitori më i rëndësishëm i huaj në Maqedoninë e Veriut. Grupi Balfin është gjithashtu i pranishëm në Austri, Shqipëri, Kosovë, Bosnjë dhe Hercegovinë, Maltë të Zi dhe Hollandë.